Mirela Marcella e Fornero dhe Zismanën, Dani Barajush, stoj 2 ekipe finaliste, u fillimisht dhe ty gjyqtarit, Bajram Qilova dhe Mohamed Fazliu, më pas edhe skuadra FCK-s dhe e Bajram Qore Pran Grazgosh Moradeca. Haydi, haydi şef.
Ja, mira! Hoppa! Hoppa! Ja! Bravo, ciao, mia! Cicchione, bravo! Ciao, mia! Ciao, mia! Bravo! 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 Mio poi! Yeah!
Oh!
Vila! Bun, bun, bun! Hey, hey, hey! Stop, stop! Get him! Get him!
Thank you.
Thank you.
Ke ma. Mos mundesh me fol me shkata burra. Ja arritëm të qysh me mund dhe me sakrifit, po ja arritëm fitorën, po një fitore ju e knaqme, po në fund fitoria është fitore dhe nga po si gjithë kun edhe në si gjithë kun Kosovë dhe këtu pak referimi është jo adekuat, amo nuk bën edhe lejtorët për shumë tash mi morë nga të zemrës ato referime se referi, ku referënaj është tipe fundit e ti edhe do të mu fajtu deshtëm me referimin, ka morë për asyush mirë keq, do të mu fajtu dy parë. Kështu që ndodhe një ekses me referë, amo në fund i arretëm disi me përmisua të gabim, amo jo të knaqshme. Unë për veti jo i knaqshme. Po, këtu ka të bëj me ligë institucionale dhe vetë fjolla, për shumë nuk ka lejtorë të ri që mujnë me kalzu diçka ma shumë këtë jem një mosh me thonë, ma mirë me thonë veteran futbolit, shtu që spritët pej kësoj ligë diçka mundzir në lejtorë ma i mirë. Normal, dohet ko se jem shumë largë me ekipet me futbolin e rajonit jem pak largë, po tash që shko presin edhe ekspert ma të mdoj përshanë me këthime në lejtorëve që lujnë jashtë mujnë më bu një kontore e mirë, asaj për këtë futbolit Kosovës jem pak ma larkë, po pranum FIFA dhe UEFA përshamë nuk mujnë me posë dhe përparim. Po tash më mërmenja që ka me posë lejtarë të mirë, Kosova ka lejtarë shumë të mirë, ka tri, ka brumin e ka, vetëm së patëm ndeshje në finalet e Kupës e Ligës, do të eksistën të patë.
takuan FSK, apo lejtare të forcës së sigurisë së Kosovës, në ata të bajan furët dhe lasë vështë kratisit. Komenti emrat kësoj ndeshje, nuk do a ty në detaje të saj, për ishte një ndeshje e bukur, një ndeshje e mirë, u karakterizua me ato elementet e veta, është rëndësishme që ndeshje në kam mundësit të shohin një shikuesit pas u gjirua dhe transmitua dhe live, kjo është aja më në rëndësishme. Për ne si organizator është ndeshe shumë vështirë që t'japi një vlerësim për punën tonë. Mirë po aja që ka kemi përcjellur në poqën tonë zyrtare në Ligën e Institucionëve, ku vetëm brëm gjatë transmitimit të një interviste live, patëm 1500 shikues, jep të kuptim që Liga po pëlqejet, organizimi jo po pëlqejet, gjithashtu në një nominim online që e bëm për dy nga lejtarët, që ishim Betim Brahimi dhe Farouk Mehmeti, patëm afro 300 vota online, gjithë që jep të kuptohet se ka interesim për këtë ligë, dhe ka interesim edhe nga publiku për të ardhur, për të ndjekur atë nga ofër ku çdo të mërkurë të dielli kur kemi pasur terminet të zakonshme në fushë ka pasur futboll dashur që kanë ardhur të kërkojnë skuadrat e tyre. Është vërtet i kënaqshëm, thjesht të gjitha institucionet e komunës së shtimit janë përfshirë. Në këtë gorë, ku këtë sezon ishin gjithsej 14 skuadra, mirë po, shumica nga to ishin të bashkuara, që patëm rastin e Bajram Furit dhe Lazgush Pradecit, pas taj kemi e Mendurakun dhe Skanderbejën e kështu me radhë skuadra të tjerë. Sponsori Ligës e Institucionit ka qenë Drejtoria për Kulturë, Mundë dhe Sport, ku ata kanë vëlluar shpenzimet, për një që ekipet lirohen nga kotizimi në fillim, ndërsa terminet paguhen nga vetë skuadra, ku me pagesat e tyre paguhen lojtarët, paguhen referët, paguhet termini në fushë, pastaj paguhen delegati, mirëmbajtja e faqes dhe shpenzimet e tjera administrative që i ka liga. Por skuadrat fatmirësisht, secila shumica nga ato kanë gjetur nga një sponsor, i cili po janë bulon ato shpenzime, pastaj janë shpenzime mesatare dhe nuk janë të lota, dhe janë të përballueshme për çdo skuadër edhe nëse nuk ka forë. Sonte patëm finalin e Kupës së Ligës, që është një kompeticion tjetër, ndërsa të dielën do të zhvillohen dy gjysmëfinalet e ligës. Më pas të mërkurën e arshme, do më thonë sot një javë, do të kemi edhe ndeshjen më të rëndësishme të sezonit, ku shtimja do të ketë kampionin e saj të ri, ku FSK do të synojë të mbrojë gjitha trofejt që i ka fituar, ku deri tash arriti të mbrojë edhe kupën e liderit edhe kupën e ligës. Pastaj fituesi i play-offit apo kampioni i ri do të takohet me fituesin e Kupës së Ligës në finalen e Superkupës. Në shtator patjetër që shpresojmë të vazhdojmë me organizimin e Ligës së Institucioneve, rritje që vepronet po rritet dita ditës me anëtar të ri, me vullnetar të ri, me njerëz të ri. Gjithashtu edhe departamenti i sportit ka tani një ekip të mjaftueshëm për mbrojtje 7 anëtarëve të cilët kujdesen për mirë organizimin e ligës. Pronet është borcë organizimit edhe për Ligën e Kampionëve, për institucione që është event i krijuar ENKAS për institucionet e komunës së Shtimit, Ferizajit, Lipjanit dhe Kaçanikut. Bisedimet kanë filluar me Ferizaj dhe Lipjan, gjithashtu presim të nisim edhe me Kaçanikun dhe ta bëjmë një aktivitet edhe më madhor që do të përfshihet edhe qytetin e tij. Oh!